trupi juaj dhe menja trupit juaj është ajo cilën ju levizni nëpër tokë, sikurse edhe unë. Dhe ju si ta tillë jeni element, domethënë jeni materie e mençur në e cila i nënshtrohet gravitacionit. Dhe si a tillë trupi ka edhe ndysitë e veta, ka pjesë të bukura, ka pjesë edhe të ndyta.